bashkarisht me koleg nga Alianca për Armin e Kosovës, sot patëm nderin që të urojmë mëftiun e Kosovës për festën e Fitr Bajramit, për mes mëftiut dhe Bashkisë Islame të Kosovës, të urojmë të gjithë qytarët e Kosovës. Ky muaj është muaj që simbolizon solidaritetin dhe përkushtimin për gjithë ata njerëz që kanë agjeruar gjatë këtij muaji, por njëkohësisht edhe gjithë ata që kanë ndihmuar qytetarët e Kosovës, popullin shqiptar në këtë muaj të solidaritetit. Për ne është tepër me rëndësi që të thuhet që këto festa janë festa që na bashkojnë, por njëkohësisht edhe na vendosin në momente për të reflektuar